raportet me Shtetet Bashkuara të Amerikës janë kardinale për, jo vetëm për politikën, por për ekzistencën e shtetit shqiptar. Dhe kjo nuk vjet në diskutim. Ne do uronim që jo vetëm Zoti Berisha, po çdo kush nga këta që janë shpallur në ngrada, do të thënë të jenë shpallur gabimisht. Po a e vërtetojmë ne dot këtë? Ne se vërtetojmë dot kur këtë? Dhe kur dikush shpallet në ngrada, është shumë e vështirë, do të thënë që të gjesh shpjegime, që të gjesh justifikime etj etj. Erla, unë thash dhe ti, ne nga lidhur puna bashkë dhe ti di mendimet e mia në kuptimin që as për Zotin Berisha dhe jo më të tjerë që të shpallen në ngrata, sepse fundi ai ishin politikan shqiptar, ai ishte produkti ynë. Do të thonë ai dikur mund të jetë votuar nga mua, nga ty, nga gjithë ne. Do të thonë ne 90% e shqiptarëve në 92 nga votuar Sali Berisha, më kjo dihet. Po dakord. Po do thonë ai ishte produkti ynë. Dhe nuk është një kënaqësi e madhe tani ne ti themi botës që kemi një listë, kemi 10 shqiptar politikan biznesmen që janë shpallur në ngrada. Ky është i turp edhe për ne. Duhet ta pranojmë këtë gjë. Mirë po, tani me Shtetet Bashkuara të Amerikës janë disa marrëdhënie që nuk janë as si mund të kemi marrëdhënie me Kanadan fjalë në ose ti kemi marrëdhënie me edhe me një shtet tjetër, edhe me Gjermani dhe Britani, po me Sheban janë numri 1.